Piktori Berata Sarben Golemi, i cili ruan vendlindjen e tij në mira vizatime dhe qindra piktura, mbërriti në Pogradec me ekspozitën Imazhe të Gërvishtura, duke sjell fasadat e Beratit në qytetin liqenor. Golemi thot se rikthehet në këtë qytet pas 14 vitesh dhe kësaj radhe duke sjell një ekspozitë ndryshe, sa kolorite, aq edhe të thellë. Nuk është era e parë që vim në Pogradec, para 14 vjetë kam pasur një ekspozitë në Pogradec. Unë Pogradec është një qytet që më pëlqen shumë, për shumë arsye. E para për bukurinë e tij natyrore, për liqenin, por edhe për faktin se unë kam miqtë e mi piktorë në Pogradec, Vanjo Vasilin, Tason dhe të tjerë. Do të thotë kam gjithmonë një motiv për të ardhur në Pogradec dhe për të treguar pikturat e mia. Për piktorin pogradecar Vanjo Vasili, Golemi është një artist i një tjetër kalibri, i cili si një arkitekt i zoti sjell në pikturë forma, ngjyra dhe drita që pak kush arrin t'i realizoj. Unë vim nga qyteti Beratit, qyteti i shumë dritur i Beratit dhe jam i edukuar me frymën dhe me dashurinë e qyteteve të vogla, si qytet Berati, Tiranë-Kastra, Pogradeci. Pa dyshim që çdo piktor ndjen kënaqësi kur ekspozon pikturat e veta, aq më tepër kur i ekspozon në një ambient dashamirës, artdashës. Pogradec ka karakterin e këtij dashës. Është një qytet i mbrëmshëm me këtë drejtim. Dhe ishte kënaqësi e madhe për mua që më dhanë mundësinë që të ekspozoja. Ekspozita Imazhe të Gërvishtura përbëhet nga 18 punime të përmasave të mëdha dhe për disa ditë do të qëndrojë e hapur për publikun artdashës pogradecar.